Kemi një rast unikal, kemi kampione në ski, kemi Lara Kolturi, drilon, apo jo, është një, ka bërë një... Një arritje e jashtëzakonshme. Një performancë shkëlqyer. Për herë të parë i sjell Shqipërisë një medalje në sportin e skive. Është 16 vjeç, shumë e talentuar, italiane, naturalizuar si shqiptare, së bashku me familjen e saj dhe shprehën dëshirën edhe pak kohë më parë për të marrë pasaportën dhe që t'i sjellë Shqipërisë një medalje ari dhe e sollën. Okay. Është 16 vjeç dhe premton shumë. Mirë, e lidhemi me Elvis Toshin, presidentin e Federatës së Skive, i cili është në Itali tani. Përshëndetje. Elvis, përshëndetje, përshëndetje. Suksese dhe urime për këtë medalje shumë interesante. Një italiane garon për Shqipërinë. Nuk mund t'i themi më gjithmonë italiane, sa ajo italo-shqiptare. Italo-shqiptare, sepse okay. do ta filloj dhe me një lajm tjetër sot që bëri shumë buj në botën e skive. Po? Një shqiptar fiton Kupën e Botës sot për Francën. Pra, aty nuk di çfarë të themi. Domethënë, Alban Elesi sot është një shqiptar tjetër që sot na bëri po aq krenar sa dhe Lara, sepse çdo njeri zgjedh ta zhvilloj karrierën atje ku e ndjen dhe kemi fatin që kemi italianë që duan zhvillojnë karrierën tek ne. Pra ne jemi një popull migrator dhe s'kemi drejtën paraqykojmë italianë, ajo shqiptare si ne. Po pra. Ajo bëri atë që s'ka bërë, s'bëjnë shumë shqiptar, ngriti himnin lart kombëtar, flamurit, unë dhjem aq krenar dhe vim nga ca emocione aq forta sa nuk di të ta përshkruaj. Fantastike fare, po ju keni negociuar fort që të arrini diçka të tillë, apo jo? E vërtet, por me gjitha të, është pra si që thash dhe njerë, është e drejtë çdo njeriu, interesa, mundësira, ajo është një mosh shumë e vogël dhe është një rast unikal në botë se si ka një 16 vjeçare mund të konkuroj me kaq të rritur. Kampionati rinor është deri në moshën 21 vjeçare dhe sot gazetat botërore shkruanin si ka mundësi që një fëmijë të dali dhe kampion me të rrit. Dhe këtu ku jemi ne u zhvendosëm sot nga Austria, nga Sant'Antoni, Austrisë, kemi arritur në Krom Placat Italisë ku pas nesër bëhet Kupa e Botës për të rritura. Pra imagjinoni një fëmijë që konkuron me 30 vjeçare. Është unikale dhe shqiptarët do të dëgjojnë shumë kohë të gjatë që Lara Kulturi do t'i bëj krenar dhe shqiptarëve do mësoj skit. Do shohim para televizorit, do gulitemi kur Lara është një sport i jashtëzakonshëm, ka dhe dështimet e veta. Qar? Nuk do jetë gjithmonë podium, por Lara për kohë të gjatë do ta bëj ka potencial, do ka potencial të madh si sportist apo jo? Pa diskutim, ata e krahasojnë me Mikaela Shifrin, që është kampione absolute e botës amerikane. Po. Dhe të dhënat janë që ajo bile Lara jon ka dalë më shpejt kampione dhe ka bërë më shumë gara se çka bën në këtë mosh Mikaela Shifrin. Fantastike gjithë emocionet e kësaj gare emocionuese, zoti Elvis, për ta mbyllur, çfarë projekte ka Federata e Skive për sa i përket le të themi tërheqjen, magnetizimin e talenteve shqiptar që luajnë dhe aktivizohen në përbot? Këtu në Itali, në Zvicër, ne kemi shumë shqiptar dhe natyrisht që janë lindur, janë rritur. Ne po përpiqemi dhe jemi përpjekur këto 4 vitet që të rekrutojmë sa më shumë. Ne kemi 2 talente tjera, Kevin Qerimin dhe Deni Xhepën, të cilët Kevin vjet ishte i tretë në botë për junior, si dhe Lara, po vetëm under 18, kurse Lara është qoj më lartë në deri në 21 vjeç. Ne kemi Deni Xhepën që në Olimpiadën e Pekinit si vjet ishte 21-ti. Pra do me thënë, kemi një, është një sport individual, ne nuk do sjellim 10.000 skiatorë, si ka Austria, Zvicra, e tjerë, por ne me një numër të vogël, po cilësor, do të arrim që ta përfaqësojmë Shqipërinë në nivellet më të larta. Ne kemi dhe një problem që s'kemi këmban në vendin tonë, nuk ka pista skish. S'kemi, do ta bëja këtë pyetje, prandaj. Nuk kemi. Nuk kemi të atyre niveleve sa mund të krijojmë skiator profesionist. Në nivel amator është ngjelet vetëm në Shqipëri, nuk ka asnjë shans. Një skiator duhet të... Është ftohtë aty? Tani në këtë moment, po. -10 gradë. O, do ta ndjeni besoj nga. E të shikoj, po dua ta mbyll, po vetëm kam frikën tënde se kishte edhe një pyetje drilon xhebollari, po. Patjetër, jo mos shani kokë. Okej. Okej.
Elvis, përshëndetje. Duat pyet. Përshëndetje. Në Shqipëri ka edhe fëmijë talent cilët duan servitën, duan të ushtrohen me ski, por është e vështirë. Çfarë politike ka Federata Shqiptare e Skive për të rinjtë që duan të angazhohen në këtë sport? Siç e thash, ne kemi ambicie të mëdha, po gjëja e parë duhet këmban. Pa këmban, pa teleferiqe nuk mund të bësh sport skish. Nuk mund ngjizesh me ski në krah. Është një alarm që Lara po na e vë përpara dhe këta të ri Kevin dhe Deni që në Shqipëri ne duhet kemi teleferik në Shishtavec të Kuksit, në Dardh, Shqipëria ka shumë alpe dhe është një nga vendet ne kemi 70% të vendit ton malor dhe është turp që ne sot në 2023-in mos kemi teleferik. Duhet jetë një projekt kombëtar, duhet jetë një projekt duhet aktivizojmë, sepse ski cilin dhe turizm, pra nuk është vetëm garë dhe nuk është vetëm sport. Pa, është një sport i cili angazhon gjithë familjen. Është një... Por, si që thash, nuk mund të ketë. Do më thënë, është utopit, thua që mund të kërëm sportist pa teleferiqe. Mire, është si të bësh futbolist pa fusha futbolit. E, kuptohet. Gjithmonë vështirësi ka dhe këtë të futbolit, gjithmonë këtë punë kanë, s'kemi fusha, po ju jeni akoma më keq dhe... Ata kanë stadiumet mrekullueshme, atë shumë duhet ndjekin ke skit. Ato stadiume që ka Shqipëria sot janë për të admiruar. Edhe jemi pak xheloz sepse... Ne gjithë fokusi është ke futbolli, natyrisht është sport masiv, po mos harojmë skit, unë ja këtu ku jemi, mbas meje, Shiqarpamje, në pistat e skive, është një qytez e cila kjo kampionat botror, kjo kup bote që është këtu, mblet turizm, sjell para për Italinë. Fantastike fare, absolutisht. Se jo mos bëjmë në Shqipëri një ditë. Kroacia, për shembull, Kroacia është një shembull se si arriti që në pak kohë, e vurin projekt kombëtar dhe në Zagreb, në lartësi 900 metra, bëhet kupa e botës, me ndoni të një. Pra do më thënë, është e mundur, Shqipëria është e mundur, ne vetëm duhet a vëmë në fokus, dhe nga i moment, unë them Shqiptarët po të bashkojnë, din të bëjnë gjërat bukra. Okej, Elvis, të falenderoj për këtë ndëryrje, presidenti Federatës së Skive të Shqipërisë, Elvis Toçi, natyrisht dhe me kushte atmosferike, të ftohta, megjithëse ju jeni mësuar gjithmonë. Ne bile kemi problem me vapët. Okej. Dhe të falenderoj për këtë ndërhyrje dhe shpresojmë dhe të keni më shumë rezultate në të ardhmen, më shumë kampion, sepse e ngrejmë më lart emrin e vendit ton. Edhe një herë tjetër faleminderit. Okej.